Unë i du, i respektoj, më respektojnë, mirë kalojmë. Se unë me djeme, me kaq familjen teme, jam atje, amo këtu i kom vëllazit, motrat, po, i kom ndimu. Për martesë si djeme, si një darsëm, me maru shtëpia. Pa i po duhet, kurse do një familje, kon me desë atje. Llavin, për një baba, për një onë. A ki dhe raste, po sigurisht për vetë. 92 të jam punë, tri shtëpia e kam marrë. Për veti, vllavin, vllavin. Unë e vika vitit të ri, vera, që tash kam marrë, kur të bëhet 2 muaj gusht, apet vi rri një muaj. Gjithmonë kam marrë. S'bon me harru vendlindjen. Cilin vend jetoni jashtë? Në Gjermani. Që më që sa vite? U që 35. Pas ka shku jeta në Gjermani. I 92-ës, po. Po. Këtu po me dikon, fëmija yt. Që jo, djali vllavit, atë ku po? Ha? Djali vllavit. A djali vllavit, okay. Në rregull. Që sa shpesh vini në Kosovë kështu? Unë ashtë çdo 2 herë vit, 3 herë vit. Ku e keni këtu? Unë ashtë këtu, vllavin, familjen. Prinda i keni jetë? Jo, jo. Jo, prinda s'jam. Do këtë vllazni bi dojke. Normal. Apo duhen hala vllaznia? Po, po. Unë i du, i respektoj, më respektojnë, mirë kalojmë. Se unë me djeme, me kaq familjen teme, jam atje, amo këtu i kom vëllazit, motrat. Zi. Po, po një dollave që vllaznia s'po duhen në mes veti. Kosovë. Po që ka hala pas ka që Ka, shka lloj lloj rasti, më, lloj lloj rasti. Unë për veti mirë kaloj. Sa vllazni jeni kështë? Tre. Tre. A i keni ndihmu në raste kur kanë pas nevojë Po. vllaznia? Po, i kom ndimu. Për martesë si djeme, si një darsëm, me maru shtëpia. A dhe shtëpi ki marrë Po, po, po. Halal të koftë. Faleminderit. Shtëpinë domethënë e ke bu këtë vit. Po, po. Sa është falënderues çaj vllavi për shtëpinë që e ke bu? Mirë, që? Një djali vllavit po vjen për motër. A ke djali vllavit? Po. Po, ve, E pas ke një axh të mirë shumë. po më shumë i mirë, A pi bën muhabet kur po vjen? po më, po. Ne na bashkë dalëm, bojmë muhabet sa të ka mundësi, sa të ka mundësi, bojmë muhabet. Po, Normal, normal. Do të cila ka ndihma më e madhe për familjen që e ke bu ti? Përveç këtyre që e ke. Gjithçka. Prej zërës sa kum pas këtë, këtu e kum pru. Sa e ka po, kena pas nevojë, na ka nimu tash. Gjithçka sa ka nevoje kum marrë Është këtu kum pru. ndryshme, po na ka nimu për gjithsej. Lum si, lum si ju që ka kësi Ja, njerëz faleminderit. që funksionojnë. Pa i po duhet, kurse do një familje, kon me desë atje. Llavin, për një baba, për një onë. A ki dhe dhe raste, po sigurisht për vetë. A mendoj që e largu pak njerëz, lidhet farefisnor. Ja, po. Po, se në pisho, pisho unë edhe në për televizore, pisho edhe këtu pare i... Qa po di kush e ka bo? Nuk e di pse. Po, dashni nuk ka më se kur përpara, shumë e vërtetë, o, mirë, po... Nuk janë gjithë. Gjithë janë. Se u bë interesi jeta, nëse ndihmon, don dikush. Nëse jo, A, po, tash, ka, po di. Pe këshyrin zara, pi i morë lakmi perëndimit. Po na nuk bon mu bo si ata, se na jemi tjera tradita kemi tjera. Këta pi i morë lakmi zara në Evropë atje, jese ata, po nuk ko mirë. Vllavin duhet në kqyrë, motrën, prindin, sidomos babën, nënën. A që na ka linë, që na ka rrinë. Edhe me lonë, mos me e kqyrë, mos me ndihmu. Se vetë unë jam prind për shembull. Mos më kqyrë djali jam. E është njeri mirë, po sigurisht për veti. a ndërkon çka të pëlqen prej diçka çka jashtë e kanë, që e kanë marrë të Kosovës. Po që ajo dhe mos respekti. Vetë po kanë që vetëm vetë me nejtë. Mos respekt. Si intereson, veç që punën e vetë. Me marrë telefonin, largohet. S'ka që me shku dikun, s'ka që me ardh dikush. Na thash ma jetë, kemi një tjera tradita. Do të me të ardhë, do të me shku, me bashkëpunu. Sidomos familjen e rrethin e ngushtë, vllavin, motrën. Po sikur për vetë. A ndërkon jeta e jashtit me të Kosovës, çfarë ndryshimi është? Ka ndryshime, aty që tradita kanë. Po çfarë mënyre po mënesh? Tradita që i kanë ata dhe na. Aty kemi dallim shumë, ka dallim shumë atje në. Pa atje ne ki pa Gjermani si ti bën 18 vjet fëmija, o vajza o djali e qetë në banes, në ashtu s'mujna më bo. A është ma mirë që ashtu me qenë banesë fëmijë? Po ma mirë në punon, ama jo me anashkalu me largu, mos me pas kontakte hiq, a. S'është në rregull. Djali në që të po largohet aja tani. Se e mirë mi thonë, puno, ama nuk o mirë mi thonë, ik pi banesës bën shka dush, ajo nuk o në rregull, e ki lindë, e ki rrit, e ki zhvillu, ama mas mami mi thonë, hajtë bën shka dush. Po mendoj unë, është ma mirë, mirë o me punu, po ata tjera kushte kanë kanë vendet punës tu ma, ma pa. Kështu. Atje çka keni punu? Unë, unë punoj në Audi, prodhim të kerrit. Audi, tha. Në Audi. Do këtë, ko qa paguar. Po mirë, rrogat janë të mira, të volitshme. Sa është një rrogë në Audi me punu? Në varet që e ke në, në 3.000, 3.500 s'ka, minimumi. Ka për mi. Sa vite në Audi punon? Unë që 20. Ma herët kom punu për pare, tash që 20. Edhe djemtë i kom që aty punojnë. Rrogat janë të mira, puna nuk u ronë, e lehtë. Po të në fund një mesazh për gjithë diasporën. Për gjithë diasporën, respektone familjen, respektone t'jujin, punën, mane, amo jo mu largu. Të të ma dashur pak, ma respekt pak. Jo mu tregu vetë një. Mos ma vendlindjen. Ah, vendlindjen Mos ma vendlindjen. Mos ma shpi, për shka pi marrëm në shpijat. Unë që pit 92 të jam, unë tri shpije kam marrë. Për veti, vllavit, vllavit. Unë e vika vitit të ri, vera, që tash kam marrë, kur të bëhet dy muaj gusht apet vi rri një muaj. Gjithmonë kam marrë. S'bon me harru vendlindjen. Shko punoj e këtu. Ashtu. Po pëlqen se shumica i marrojnë shtëpitë, edhe vet ndoshta nuk vinë hiç. Jo, jo, apo s'bon për gjino me dorë shtëpinë ashtu. Jo, që që tash kam marrë tri javë rri, verës vija apet në gusht krosë, një muaj rri, për vit ri, tri herë. Uroj të kaloni pushime sa më të këndshme Shumë, shumë, shumë faleminderit. Respekte shumë. Shumë respekte për juve. Ditën e mirë, shumë faleminderit. Ditën e mirë. Faleminderit.